të bëj asgjë për këtë, pasi që vendos tjetër kush. Vullin shtoi se ky fakt nuk do të pengoj dialogun e ardhshëm mes Prishtinës dhe Beogradit. Pos kësaj, zyrtari në fjalë tha që Serbia do të insistojë në kthimin, e siç thot ai serbëve të ikur nga Kosova, dhe kthimin e pronave të tyre për të cilat deklaroi se janë të uzurpuara. Drejtori i Institutit për rajonin e Danubit dhe Evropës Qendrore Erhard Busek tha sot në Beograd se takimi mes kryeministrave të Kosovës dhe Serbisë Thaçit e Daçiçit është një sinjal pozitiv për vazhdimin e dialogut. Por ky proces që sipas tij është i mirë për krejt rajonin do të vazhdojë gjatë. Busek theksoi se modeli i dy Gjermanive nuk është i mundur të implementohet në rastin e Kosovës, për shkak se në veriun e saj mbretëron krejt një gjendje tjetër, krahasuar me situatën që ndodhej në Gjermaninë lindore.